padashur të bëjë as pak atë avokaturën e Ramës, cilin e njo ershëm, bile për mos ten që bashkë kemi bërë edhe opozitën në fillim, sepse ai nuk qenë në PD, pashtu se tentoi në fillim të vinte, unë kam qenë dëshmimtar se si është përjashtuar ai nga PD, pikërisht nga Sali Berisha, është tjetër historia, jo, për cilin kam bërë dhe ditar, por është e vërtetë ajo që thonë që e përjashtoi Sali Berisha atë? Është vërtetë. Në momentin kur desh vjen, sepse të dy, për të vërtetës, Saliu erdhi nga Italia, erdhi me vonesë në lëvizjen studentore, ti themi, se s'kish PD akoma. Edhe Rama erdhi me vonesë, Rama nga Greqia, ky nga Italia. Kupton? Dhe ky trokit i ndesh në qytetin e studentëve, është histori më vete, bile më rastit takoja që ditën e parë sepse po formoja degën e Tiranës dhe kam mbajtur edhe shënimet e asaj nate, që janë prezente edhe akoma e njihen Rexhepuka, Shaban Memia, Sotiri që vrapon etj. Dhe më pas, si që erdi dhe Rama nga Greqia. Mirë po, nuk e di se sa një feshim e njëri tjetërin, nuk e di, që kam përshtypjen që edhe mund të jenë një orë, që më përpara. Fakti ishte që kur ai tentoi, duke përdorur kryesisht të ndjerin Pashko, sepse ishte ai që e lidhte për shumë arsye me këtë gjë, nuk u lejua nga Saliu. Nuk u lejua, duke u quajtur je radikal, mbaj mend, etj. Po kjo që nga kryesorët je radikal, si e për këtë punë, etj. Edhe ai siç ishte impulsiv, mbylli derën ika, tha vazhdoni ju, dhe pastaj filloi me zënë të tjetë, dhe kështu që opozitën në kuptimin mbasi na përjashtoi ne, atje pastaj ishte fashistë sqantar i Aleancës Demokratike, se ne kryuam aleancën më mbas. Po. 80% të themeluzëve të PD-s dhe të RD-s, që janë me emra, të gjithë dihen, botërisht përfshi dhe këta të mediave, Felziu, Blushi, ku diun Minxhozi, etj. Kanë qenë të Aleancës Demokratike. Kupton? Blushi jo përgjigjet e RD-ja, por që nuk u bashkuam mbrapa me këto.